Hmm? nderuar shikues, selam aleikum. Si çdo ditë gjatë këtij muaji të të Ramazanit, edhe sot do të shoqërohemi me emisionin e drejt për drejt e Ramazanit. Dhe për të na freskuar sot me këshillat e tij dhe njëkohësisht për t'ju përgjigjur edhe pyetjeve tuaja, sot të ftuar në studio kam nderuar Alaudin Abazi, të cilit i dëshiroj i dëshiroj mirësardhje. Selam aleikum dhe mirësardhje. Aleikum selam, mirësejgj. Hoxha, do të flasim për gabimet që bëhen nga agjëruesit gjatë ti të bekuar të Ramazan. Cilat janë disa nga ato gabimet që i bëjnë agjëruesit të muaj? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu was ala rasulina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi e gjmaji. Allahu në larsuar lafdrujmë, në qëjmë salavat e salam e pejgamberit e ti Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokve dhe të gjithë atyre besimtarve musliman që pasojnë rrugën e ti dhe ullzohen me ullzimin e ti dherën e ditën e gjukimit. Filimisht unë shudzoj rasin që shikus e juaj në këtë emision drejt për drejt të a oroj këtë muaj Ramazanit, që faktikisht tash veç jemi kemi fillu në në e dytë, po, pjesën e dytë, ka... po kaluan dhjetë ditë, e lusë Allah në madrëshëm që të gjithë vetë në japë një agjerim të të bereqet shumë dhe të jetë për neve vërtet agjerimi një shansë për të, të arritur më të mirën nga gjitha punë dhe vepra tona të cilat i bëjmë. Pastaj gjithashtu edhe po shfrytëzoj rastin që të juve stafin e këtij mediumi që t'ju uroj për punën e mirë të cilën po e bëni, e, vërtet e, është në krasim me vitet e mëhershme dhe tani është një prurje kjo që farë pëndodhë me këtë medium posa që është ditve të Ramazanit pra arsujës se vërtet e, për ata besimtar të sletë e dojnë t'i kalojnë gjithë të qastë të Ramazan, qofta dhe duke ngrën buk, qofta dhe duke pirë qaj pas iftarit, nëse dojnë me kalu në adhurim dhe në përfitimet mira, pra këtu është kjo televizion i cili u ajep këtë mundësi, jo vetëm me me emisione si kurse kjo emision, pa. po me lojlojshmëri të emisione, pra ndaj shudzaj rastin që t'ju oroj dhe t'ju përgëzaj gjithë stafit edhe të vazhdo këtë pun të hajrit nëm, dhe të bërësjetit. Gjithë stafit pa ndirë shumë hozë për shto fjallë që gjithë se janë nëzitje për një punë edhe më të, më të madhe se kjo që po bëhet aktualisht panderis, pa ndirë shumë e njerë. Kurse në lidhje me pyetjen të cilën më drejtuat, vërtet ka shumë qëfar mund të themi dhe në disa aspekte mi, po unë do të qasë vetëm në, në dy aspekte. Aspekte pa. i parë është gabimet të sletë ndoshta i bëjnë agjëruësit që ndërlidhen me vetë agjerimin. Pa. Dhe gabimet tjera të sletë kanë të bëjnë me Ramazanin përgjësi, të sletë ndoshta shumica e tyre janë edhe disa neglizhenca që se cili prej neve apo disa prej neve i kanë disa më shumë, disa më pak. Pa. Nëse flasim rëtë gabimeve të agjeruazve, shojmë që e, faktikisht shumica agjeruazve gjatë i badetit e agjerimit qoftë edhe nga siguria apo në qoftë edhe nga frika se mos po i ndodhi çka me prish agjërimin, e shohim se ruhen nga disa gjana të cilat nuk ka nevojë apo nuk konsiderojnë gjërat të cilat e prishin agjërimin. Sikurse që mund të jetë çështja e si shambuj tash po i, i përmendin çështja e depërtimit apo pështymën të cilën mund të na mblidhet në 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 gojë që atë ta çojmë në bark, shumë prej agjeruzëve mendojnë se kjo është diçka e, e rënë apo diçka që e prish dhe i ruhen. Madje fatkeqësisht kemi edhe prej tyre që mua më ka ndodhur disa herë pa. të më pyesin në rastin e marrjes së abdesit, E, a ka mundësi hoqë mos me shti, mos me fut ujë në ngoj, për shkak se kur po e fus ujë në ngoj, pas taj vazhdimish po do të me pështu <laughs> për kamat vezvesen se mos po mos po shkon diçkan nga ujë në, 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 në bark e kështu më radhë, themi që Ajo që farë është e nevojshme për agjirusin është që mos të fusë qëllëmishë diçka në gojë apo të ushqehet me diçka. Kurse qështja e pështymës nuk ka dyshim se nuk e prish. Kurse qështja e marjes e abdesit dhe shpërgjare se gojës, pe i ka mere salësëllëm sot me një hadith, e, kur të, të marrështë abdes atere, pastroje gojën edhe hundën të në mirë faktikisht me një pastrim shumë të mirë, përvesë nëse je agjerusëm. Nga kjo kuptojmë që në kur të agjerusëm, jo të mos e pastrojmë gojën pa. edhe hundet, të pastrohen ato, por të kemi kujdes që mos jetë pastrimi aq i te për që të depërtej të ishka në, në, në gojë, por pastrimi gjithsesi shpërgjare pa. gjithsesi duhet të ndodhë. E, dhe e pastrojm gojen dhe e nxjerrim at ujë të cilën e kemi futur nga Ta. goja dhe me kaq mjaftohemi edhe pse ndodh që ndoshta ndonjë pik apo ca pika të mbesin në gojë është e pamundur ajo të largohet tërësisht prandaj nuk duhet neve të na shqetësoj është diçka që feja jon e tej kalon dhe nuk është diçka me cilën ngarkohemi ne Pa. Pra kjo është në lidhje me nga nga kët gabim të, apo po, kët çështje për po, flasin apo kërkojnë sqarime agjëruesit vazh, vazhdimisht. Po. Pa. Pastaj gjithashtu prej gabimeve që mund ta përmendim ose a... jo po mund të vazhdojmë edhe po, atë. Po prej atyre gabimeve që ndoshta disa prej agjëruesve si thash nga ajo siguria e tepruar uh, kur ballavason me ndonjë uh, smundje apo diçka është si është, është përdorimi i atyre gjilpërave, e shohim që i largohen asaj, ndoshta vjen edhe situata ti përkesuat gjendja shumë më shumë, pasaj duhet të, të intervenohet, posa shish mas iftari edhe me medikamente tjera, të shtrije tërsesh, të bjetë të rës, tensioni, radh, e kështu më radhë, e tëra kjo ka mund, mund të te i kalohet me një ineksion të sënën e mërë, ndoshta gjatë ditës, dhe të mos e prish agjerimin. Pra ndaj edhe, edhe për këto duhet këtë parasysh agjerusi vazhdimisht. Këto e ndi vetëm po e përmeni disa, pa, pa, kurse pa, ajo që farë e, prej gabimeve që ndërlidhen me Ramazanin në përgjësi, apo në glizhencave, mundë themi që janë që shumica e, apo disa nga agjerusit faktikisht e kuptojnë çështjen e agjerimit si një lloj rutine me than kushtimisht pa? që ka ardhur muji që zbot me hanger me pi edhe kjo është ajo çfarë bën edhe i tër agjerimi i tij ndërlidhet me këto dy me këto veprime mos me hanger mos me ja, no, faktikisht agjerimi në aspektin e, konkret çfarë është kurse ato të tjera të nuk i ka parasysh pra largohet nga shijimi i ëmbëlsisë së këtij rituali e, e faktikisht e, nuk e nuk e ka parasysh në ndërdijen e tij se vërtet ai në ato momente është duke bërë një ibadet, një afrim tek krijuesi i ti, tij, një veprim me të cilën ai është duke ju afruz krijuesi i po, tij. Pra jo vetëm një largim pra, ushqimi. jo vetëm tia, po. në aspekt bukfal të largohet nga ushqimi dhe pija dhe nga epshi dhe me kësht, me kast përfundoi, po ta shijoj atë dhe ta ta, ta, ta vëdisoj atë vet, veten e tij se është duke bërë një adhurim me të cilën i afrohet Zotit të dhe ta lërgoj nga vetë -vet mbetja të rutinën se zbon me hangër me pije dhe të Nështë, ndalet me kaq. Pastaj pa. gjithashtu edhe edhe aspekti tjetër që ndoshta ndërlidhet me këtë që e thash pak më herët, kufizimi në këto dy në këto veprime vetëm nga ushqimi dhe pija dhe epshi po nuk e ka parasysh se agjerimi është diqka me ma e madhe se kjo. Pa. Dhe si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, apo në hadithe të shumta që kur agjeron gjuha apo kur agjeron po. njeriu atë agjeron gjuha e tij, agjeron syri i ti, tij, dora e tij dhe kështu duhet të mëqen. E agjerimi i gjuhës është që ai mos të nxjerr nga goja e tij vetëm se fjalë të lejuara edhe fjalë të që janë halal, por ajo fjal të fjalë të këqija, ofendime e, apo mëkate sikurse që mund të jetë bartja e fjalëve, akuzat, shpifjet e kështu me radh, pastaj gjithashtu të ketë parasysh. Kjo do të ndërpres, do të inkuadrojmë një telefonatë që të mos e lëmë shumë në pritje, do të flasim sërish për këtë aspektet të agjerimit. Po urdhroni, alo. Alo. Po jeni drejt për drejt. Alo. Aleikum, Aleikum selam. Kam një mjë pytje, po? këtë e stokë për lahë që ty, me rajtë të këfa. Po? E stokë për lahë, e stokë për lahë, e lazim me ledhi, ila, ila, hove, lë hajil, ka jume dhe të vilej. A është mir. e mirë? E qartë pëtja juaj, do t'ju përgjizit hoxha, falimderit, a kemi tjetër telefonat në linjen tjetër? E dhe një pëtje kam. Orzrani, Mo, po, orë zrani, edhe pëtjen tjetër? Po, po falë, na, shumë që po kam mu falë, po nuk po mujnë kom, kështu kur po që na, nuk po mujnë mu më, quë, Po në karik më ullë, tash me qitë kryët edhe një karik. A ma mirë me qitë në me pështetë bëllën, kryët. Po. A veç me kryët. E qartë. Qartë pyëtja juaj, fa do të meni isha Allah përgjizën nga hoxha. Tërhoxë vazhdojmë pra dhe pak pra të që ndërprejva duke folu, pas taj do të përgjizën me të që Po, u, si që thash pak pa. më heret, ndoshta uh, kjo qështjet mund të rajtojt uh, mjaftë gjërë, mirë po unë e them që vërtet besimtare duhet ta akinë parasysh që me ritualin e agjerimit, aj faktikisht futet në një adhurim me cilin aj me gjithë qenjin e ti e, i përkushtohet Zotit madhërishëm me veprimet e ti. Nuk do të thotë që nuk i lejohën të bëhen veprimet ditore, por do të ketë kujdes që aj në atë, në atë kohë që e, gjdo sieljet e ti, gjdo veprim të ti, ta bëj konform ati ritualit të sëllin e bënë. Pra ndaj edhe ti largohet harameve edhe gjinaheve të ndryshme, pa varsish se sa jenë ato të mëlla apo të vogla, po të mundohet ta, ta maj në distancë gjdo veprim të sëllin e cili ka mundësit ja t'ja, po e them, kushtimisht t'ja ndyjej, apo t'ja përlyjej, apo t'ja nëndjersoj, t'ja, tja dopsoj atë ritual të sinën aj e, e, është i vendosur dhe është duke e kryin ato momente të Ramazanit. Pra ndaj, lusë Allah në madrishëm që vërtet këto neglijenësat në mundomi t'i kalojmë apo t'i t'i kalojmë dal nga dal edhe t'na drejtoj në atë që është më hajrë. Dhe tani të e përgjigjëm e përgjigjëm e përgjigjëm e përgjigjëm e përgjigjëm Po faktikisht fjala astaghfirullah tash ka mundsi ndoshta në shqiptim posa që është më të vjetrat po. më me me pas e gabim ose me, me shqiptu në një formë pak më ndryshe, si do qoftë e rëndësishmja është se fjale astaghfirullah, astaghfirullah si pa. themi të këne, është do thot një lutje apo një fjale me cilën ti po thu, po kërkoj falje të zoti jam, të, të, të kryusi jam, në këtë, në këtë kuptim. Astaghfirullah po kërkoj falje, apo të kërkoj falje ty o zotë. Kjo është kuptimi i kësaj fjale. Sa është e vlefshme të thuat kjo, është shumë e vlefshme dhe ë është një nga lutjet që pejgamberi sallallahu alajhi në çdo kohë e ka thënë në vetveten e tij, në çdo moment kur ka qendru, qoftë tre kohë transmetohet në hadithe të shumta nga pejgamberi lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, se në një ndaj kur është ul në vetveten e tij, sahabët e kanë përcjell kanë thënë që më shumë se 70 herë e ka thënë këtë fjalë, astaghfirullah kërkoj falje tek Allahu i Madhreshëm. Pastaj kjo ka ardhur në disa lutje të në ndryshme, disa pak më të gjata, disa pak më të shkurtë, pe atyre më të shkurta është fjala astaghfirullah wa atubu ileh, që është kërkoj falje tek Allahu xhalla wala dhe pendohem tek ai, gjithashtu edhe kjo është një lutje që preferohet ta thotë besimtari ose lutjen të sinën e tha në në një kuptim kjo shikuesja astaghfirullahu astaghfirullahi alladhi la ilaha illa hu wa atubu ilayh që në kuptim po thu po kërkoj falje tek Allahu xhalla wala zotit apo adhurusit vetëm i cili nuk ka rival nuk ka ortak dhe të po pendohem të kaj. Pra kjo është kuptimi dhe është e preferume me thanë në gjdo fenë, në gjdo situatë, posa që është plakat ato gra ose ata pleqë të cilët ndoshta nuk kanë shumë, nuk din shumë doa, nuk din shumë format e lutjevë, din vetëm disa, atër ti shpeshtojnë ato, ndërto edhe, edhe kjo kjo fjalë. Po, dhe në mënyrë faljes, hoz nëse nuk mundet të falet në këmbë në karrike do ta ndosë kokën apo po, po, çfarë bëj. Nuk ka dyshim se pejgamberi sa zonë ka thënë falë ulur, nëse nuk ke mundsi falë në këmbë, nëse, nëse nuk ke mundsi atë falë ulur, nëse nuk ke mundsi ulur atë falë i shtrir në krah. Po, ë dhe në këtë moment kur gruaja nuk ose njeriu nuk ka mundësi me qëndruar në kam atëre falet atër atër i ulur. Në çështjen e bërjes së se edhe sejdës, tek të vjetrit në kalumen, pa. e shojmë që ata për me realizu se e gjithë në kuptim me vendos balin dikun, kanë vendos para vetës një tavolin, ose edhe një jastak, pa. dhe mbite e kanë bërë se e rukun, e kanë jenë për ullë pak, kurse se e gjithë shtri, apo e kanë vendos dorën edhe balin edhe hunden e kanë prekë atë jastëkun, apo apo pjesën tjetër. Mirë po në bazë të një hadithet të pinga mërë e s.a.s. në nënkuptojmë se kjo formë e veprimit nuk është e drejtë. Pra arsye se nëse ka mundësi një riu me, me ranë sejgjde në tokë, bjen, nëse nuk ka mundësi, nuk ka nevoj me pru sejgjden apo me pru tokën në malartë, po për ullet asa ka mundësi. Kështu që rukun e bën në një krusja apo pa. për ullje, kurse sejnë e bën një për ullje pak më të madhe që vjen... Ashtu se si që është ullur, vetëm për pa, ullet pak për, më shumë. Pak më shumë, edhe kjo më Nuk ka nevoj pra të vendosën do një jastak apo diçka tjetër që tokën me pru apo sejnë me pru manal që ajme vendosë ato e, balin edhe hundën aty e, për shkak se ka transmitim se kjo form e veprimit ka ndaluar Muhamedi pa. sallallahu alaihi wasallam E qartë, kemi telefonatat të tjera në pritje, do të mirë presim. Alo, ka i kur e para, mirë presim telefonatën tjetër shë është në pritje? Po, ordroni. Alo, jeni drejt për drejt. Alo, po presim pyetjen tuaj. Po, ordroni. Po, ordroni. Aleikum, selam alejkum. Aleikum salam. Ju vën tani? Po. Ba, dhe sot ja për një pyetje u gjys. Po, vetëm urdhroni, cila është pyetja juaj? Unë në ja për Ramazanit e kam gjetë spiralen. Edhe tash ja kam nis na xheru. Po. Po, nuk po jam kështu atë kur e po, çfarë një ditë nuk pa më pas. A më ndej zoti do të më di. Në rregull, e çart pyetja juaj, faleminderit, do të merrni inshallah. po. A po i ku telefonata? Shpresoj se të tri. Anë? Po? Po tham, a ban edhe një pyqe? Po, pa tjetër. Vjera e më shtesë mua për shqeqerit. Po? Edhe nuk mundet me qenëru, dhim pa uj. A ka obligim me... Në regull, të qartë të pjotje tuaja, jo, do të merë një përgjitë, falim derit. Tërhoz. Po, e është e natyrshme që posa që ishtë femrat të slatë vendosin e, spiralen, që në një fazë të ndodhë që regullimi i qoftë i ciklit, qoftë edhe i, i gjakderdhjes rëndëmët, apo gjakderdhjes jashtë ciklit. E, në, këto, në këtë fazë, qëfar të veproj grua ja, themi që shkurt, nëse është në, në, në fazën e ciklit mujorë, ë që ai i din në bazë të ditëve të numëruara dhe në bazë të disa shenjave, ajo që ndron pa Ramazan edhe pa namaz. Pra <coughs> për se në këtë fazë nuk nuk është e obliguar gruaja as me namaz as me Ramazan, madje ka të ndaluar të agjëroj edhe të falet. Pa. Po dihet që agjërimi kompenzohet kurse namazi jo jashtë kësaj kur të përfundojnë për shembull gruaja ka 5 ditë apo 6 ditë apo 7 ditë këtë ciklin jashtë kësaj uh -huh. nëse i kthehet gjakderdhja atëra e konsiderohet periudhë e i thuhet në gjuhën arabe al istihada që do të thotë gjakderdhje jashtë kohës së ciklit uh -huh. dhe në këtë fazë ajo agjeron edhe falet duke pas parasysh që në kohën kur ndodh gjakderdhja të, të pastroj vendin edhe duke duke ju ju përmbajt këtë pastrimi vazhdimisht. Pa. Nuk ka nevojë pra të lahet vazhdimit të merr gusull, por është e mjaftueshme me marr abdes dhe agjiron. Prandaj edhe në rastin konkret kjo gruaja e cila e ka këtë problem, posa që gjatë muajit Ramazanit vazhdon me agjëru dhe pse ndodh ajo nuk është që e ka të mëngët të Ramazanin Kajarim, apo diçka e keqe. Kjo është një caktim i ndodh ashtu siç i ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi se ti al hay el, cikli apo kjo xhakderdhja nuk është diçka që është në dorën e, e tanë, pra në dorën e gruas, është diçka që Zoti e ka bën natyrshmëri në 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 trupat e femrave dhe njeriu vepron apo bash vepron në, në raport me atë çfarë ballafaqohet dhe nuk pa. duhet mërzitet për një sen që është jashtë mundësive të ti, e mër, duhet të mërzitet edhe të jap mundin për ato të cilat kanë ka mundësi ti bëj edhe neglizhon, e jo ato të cilat nuk kanë mundësi ti ti ndryshoj apo të bëj gjë. Po edhe vjerra ne ka po, smur nga sheqeri dhe nuk mundet pa ujë, ta e ka borx azërimin. Po në rastin e grave apo njerëzve të cilët kanë probleme shëndetësore, posaçërisht diabeti, Po jo gjithë lloji i diabetit, pra diabeti që në disa shkallë pak më të për arsye se or pa. disa disa forma diabeti, madje disa kemi disa lloje të diabetit që ndoshta agjerimi ndihmon në të kundërtën, Po, prandaj ndaj, themi Kështë, që... Shukë e marë këshila dhe po, nga mjeku në studi, po, Varsisht prej këshila së mjekut, me cilën aj konsultot, apo edhe varsisht prej përcjeli së po. gjendje vet aj, vet ju, e shesh që ati i, i shkakton problem e, agjerimi, prandaj në këtë rast e ndërprin. Po. Ma dje nëse qëllimisht i shkakton vetit problem, mm -hmm. lodhjet e të pruar dhe përkesim të gjendjes, atë në këtë rast i themi se e ka dhe haram të agjeroj, po. e, për arsyes se agjerimi është obligim për ata të se të kanë mundësi, për ata të cilët janë të aftë ta përballojnë agjërimin, kurse ata të cilët janë të smurr dhe kanë arsye ata janë të obliguar ta prishin për shkak se agjërimi pastaj mund të i shkaktojë dëm dhe njeriu nuk ka të nuk ka të drejtë të lejoj vetes ti të, të shkaktojë dëm qëllimisht. Pra nuk është se gjith të gjithë të smurrat nga kjo smundje nga, nga diabeti të gjithë duhet të lirohen nga agjërimi apo të gjithë ta agjërojnë, por varësisht nga gjendja, disa mund ta agjërojnë, disa mund të mos agjërojnë. Po, po gjithsesi. Po gjithsesi. Gjithse si. Sa është Un, Njohë personalisht, personalisht në personalisht onë personalisht njerëz që nsumur nga diabeti faktikisht në fazën kur fillojnë të agjerojnë edhe çështja është e retë stabilizohet kuptohet është një lodhje pak ma e jo zakonshme si kurse. Pa. Mirë po vërehet që agjerimi për të qështja shqeqeret absolutisht nuk i shkakton ati dëmë. Në të kondër tënë është stabil, madje ka rase që edhe nuk, ndërsa nuk medikamente të slet e, i merë për të kufizu apo për të stabilizu shqeqerin i pakson për shkak se nuk merë në trup më shumë, më shumë shqeqer që të ketë nevoj që të, të stabilizoj shqeqerin në gjak. Ndërko ata atyre që o përketsot, ata Nga. po kemi raste për shembull në moment ka nevojë të përdorë sheqer për arsye se ka ashtu llojin e smundjes që automatikisht e humb sheqerin në gjak dhe, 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 dhe. ka nevojë të merr sheqer më me një herë dhe e, Madje jo vetëm të këtë smurit nga shqeqeri, dje më pa? bëri i njëri një pyetje, a, faktikisht një, një djali shëndosh, jo i, i e kishte këtë problem saqë so kur gjatë agjerimit në atë fazë shkoi i shkoi shiqeri megjithse kishte pak problem me me kët saqë so mm. so u detyru uh, i, u alivon alivanos Alimonos me njerë dhe u detyru përdorimin e shiqerit për të tejkalu kët krizë të momentit pra prandaj uh, duhet njeriu të manipuloj apo të, të punoj të bashkëveproj në raport me me smundjen dhe problemet që pra, në ballavaçohet varësisht prej gjendjes të ti. Gjësësi shumë shikuas do t'ju pësnen në a duhet vetëm këtë ditë të prishet dhe nëse mund të agjeroj ditve tjera, të vazhdoj agjerimi dhe të kompenzoj këtë ditë që nuk ka mundur po. pas Ramazanit, apo në moment që është përkecuar gjendja është liruar nga gjithë muaj i, i Ramazanit. Uh, varsish për situatës, për arsysi ka raste që lojët të smundjev që në përkoshme, edhe uh. të shqeqerit, që ë, është në pytje një dit ose dy dhe pas kësaj pa. më fuqizot edhe mund të vazhdoj. Pra ndaj, këti i themi që ti tash nëse ke pas një problem një dit, pa. nuk do tho të thot që 30 dit e, ta kesh një jetin problem. Pa, pra ndaj, një dit, dy pusha, pas taj riktheho agjerimi dhe ato dit të zhret kanë betur i vazhdojnë apo i kompenzon atër kur të kesh mundësi. Ja, jo vetëm të shqeri, po edhe të ke... Po, është ka mundësi asmundi, për shamull një, një person që dopsohet tensioni nga qoftë edhe nga ushqimi i i pakt të sinë ka marr gjatë syfyrit ta. dhe obligohet kështu që ta prish atë ditë ndoshta edhe një ditë pas pastaj for, forcohet dhe, dhe vazhdon agjerimi me sartë, tani, me telefonatën e radhës ka ikur shojmë se kemi telefonat tjetër në pritje nuk kemi atëherë do të lexojmë një pyetje nga mesazhet Apo kemi telefonat, tani me bënë regjia me dje, po ordroni. Selam aleikum. Aleikum, selam. E, në kam të përgjë u që Po, pa tjetër se bënë, ordroni. kam një gjatë dy vjetë e gjysi. E ka po, që ta shtë e amë, së shka fulë, vë shka pak në e shumë të rame. Dhe isha me vetë u gjenë, a kona i surë, a i turë, të shka që i kënuhën. E qartë përgjë, a juaj, fa më derit? tërhaq, a ka në një dojë? Filimi shumë në të qetësoj këtë nënë që e, mosha 2 vjetë, 2 vjetë e gjysë ka disa disa prej fëmijëve që ndodh vonesa për në të folur, kështu që mos marakoset se çfarë po ndodh me djalin e tij, përderisa djali është i shëndosh dhe mundohet të flasë sende, mos marakoset për arsye se ka të disa fëmijë që të vonohet të, të folurit. Kurse nëse e sheh këtë si problem, atëherë unë gjëja e parë me cilën e kisha këshillu është që të konsultohet me mjek adekuat dhe të shikoj se çfarë është problemi. E krahas kësaj edhe nëse e dërgon ka mundet me qenë edhe mësyshi, nuk mohohet, pa. e, mundet me qenë edhe ndonjë arsye tjetër, prandaj nëse dërgohet te ndonjë hoj prej këtyre hoxhallarve të cilët fryjn bëjnë rukje dhe i lexohet Kurani ko pas ko ose edhe vetë nana ti lexoj nuk ka ndonjë lutje të posaçme apo ndonjë surre të posaçme, po prej Kuranit, pjesë nga Kurani, qoftë nga Tespidovja apo nga surja El baqara qoftë do thot nga surret e fundit Kulhu huwallahi kul, hu Allahi, kul e udhat e kështu me radhë, nëse kun, i këndohet fëmis gjatë natës, gjatë ditës, vazhdimisht është diçka e mirë dhe i ndihmon inshallah për të të i kalu, nëse është mpyti, në pyetje ndonjë mësysh apo diçka e tillë. E Vazhdojmë me telefonatën e radhës tani. Po urdhroni. Alo, po ordrani. Aleykum, salam e ankym. Aleikum salam. Unë da shta me pytë, vjetë e komajtë, gjotë ma ne majtë, e sva këtë në mas falë. Ama, shtëtash, vjetë para se me, mas 4 djece se usmuva, e po atat tromë, e në fakt, ato mjekë tanë që pi arëgjërimi që i ke agjëru, e me tupi pa ujë. <gay> Edhe pa. me në gjithë si pështova. Si vjetë e filova, ka të ditë e në prisha nuk kesh me ndova që e ma filova. Ama përshë që s'po mujë shkarë kështë e këshilu. Në regullë, do të të për telefonatën. Në bazë, ne po flasëm në bazë përvojës, ta jo ta. tash në shpesh në ndodhë të ndërhym në profesion edhe mjekve, mirë po disa sende në bazë përvojës, po në bënë me me i kuptu disa gjana, atë që që kemi vërejt nga problemet që, që nga shfaqen nga agjerusit në përgjithësi, që nga gjitha smundjes, më, më smundjet më delikatja është smund, janë smundjet e zemrës në raport me agjerimin. Për shambull të kë, për arsuj se menagjimi këtu është pak më problem. Pa. Për dalim të kë ashtu si që folëm, ose të kë veshkët, ose të këto smundje tjera, menagjimi është pak më konkret më se ai gjykimi është me disa gjëra që shihen edhe kuptohen vetvetiu. Kurse tek zemra është pak më dil, delikate. Për arsye se është një një pompë ashtu siç e përmendim mjekët, i cili faktikisht i vën në funksion të gjithë organet e trupit, dhe fuqizimi apo mos fuqizimi edhe kur e ka atë ë vështërsin që a do a ka mundësi ta përballoj agjërimin apo jo është mjaft delikate. Pra, është vështirë të japet një një ë vendim apo një përshkrim se kur duhet ta prish ismurin nga zemra kur jo. Prandaj këtu detyrimisht duhet bëhet konsulta me, me mjekun. Pa. Në rastin konkret e, që e bëri kjo shikuese, unë kam shumë frikë që kjo e, nuk bënd të agjeraj. Mm e, për disa arsye. Arsye e parë kjo vet tregoj se vitin e kaluam ka agjera, gjatë kohës së agjerimit i ka ndodhur ky problem i infraktit. Prandaj e, duhet të ket kujdes, pra mund të ket ndikoj e, pra mos uj, mos pirja ujit apo ushqimi e këto pa. që faktikisht zemra të dobësohet edhe dvij, dheri të vi deri tek një një situatë e tillë e e, e dytë, prandaj unë mendoj që për kjo shkaku i parë që duhet që kjo grua nuk do duaj të agjeron të, pasaj arsua tjetër është vet ajo po të regon se kës, këtë muaj dhe, dhe ka fillu të agjeroj, katër tërdit ka agjeru për arsye se zemra ka qenë në, me ushqime, se ne ka qenë pak më të përballoj pa, këtë vështërsi, okay. mirë po kur ka ardha ajo faza që të rëndohet më shumë, faktikisht ka dhënë shenja që tash je duke më rënë më shumë. Prandaj edhe në ditën e pesë pra është detyruar ta, ta prish. Prandaj unë e e këshilloj kët grua që mos provojnë agjerim ta lej agjerimin tërsisht edhe në vend agjerimit kalojnë në kompenzim eventualisht nëse e she vetën të fuqishme atëre të bëj agjerimin apo kompenzimin atër kur dita është më e shkurt e jo tani, nëse fort i dhem zemra dhe ndonë me agjëru, atëre le ta agjëroj për shembull ka fundi një ditë ose dy, posa që është dita në 27 që njerëzit e kanë pak më më me zemër, por asë si të provojt agjëroj ditë mas dite për arsye se un kam frikë që në rrethandën që e përshkruaj përshkruaj kjo grua që mund të shkaktoj agjërimi ndonjë problem me zemrën dhe të shkoj deri tek më e keqja. Zoti i mëshpirë e qartë, dhe të legjajmë disa nga pyetje të shikuesve, thot një shikuesve kërkan një këshidh, thot Ramazan e kaluar jam lutë gjatë gjithë kohës që Zotit ma falë një fëmi, thot dhe mbet ashtë të zënë, thot për fëmija lindi para kohës në muajnë i 7 dhe jetoj vetëm 10 ditë dhe duke ndruar jetë në ditën e partë të këti Ramazanit. A ka ndë një këshidh që do të mund të jepe, kësaj i Po, për momentin është rast shumë uh, i dhimshëm Gjithashtu. Dhe unë lut Allahun e Madhreshum që këtë nën të arshme inshallah Allah më ia kompenzoj këtë vështirësi dhe këtë sprovë të cilën e pas ka pas. Amin. Ja. Ka dashur Allahu xhela valla me sprovu me këtë me kët sprovë, inshallah me bos sabër. Unë shpesh kam përmend ka shen ursi e Zotit që njerëzit këtu në këtë jetë të sprovohen me sprova e ndryshme. Dikush sprovohet me varfëri, dikush me humbjen e miqve, dikush me me sprova të ndryshme, E, ka darë zoti madrishëm që ty me të sprovu me këtë sprov. Pra ndaj, duro, basaber, më bështet ju zotit, edhe Allah Gjallajolla ta japë më hajrin. Kurse kshila jam, është që të vazhdosh prap me lutje, më bështet ju zotit, edhe bëhu e, insistus në kërkesën të anë dhe në lutjen të anë, inshallah Allah Gjallajolla ta japë edhe të gëzën ty me evlat hajrit edhe me thmi, inshallah, e, e, të bën prej atyre që e, e kalon këtë jetë edhe duke shiju edhe shijen e e çesjenurit nën për arsye se vërtet është është një një dhunti apo një begati që e, ata nëna apo ata nana të cilat e kanë provu tregojnë se është ajo manifestimi i shëmbulltë apo manifestimi i mëshirës edhe rahmetit që e ka njeriu ndaj ndaj e, e në përgjithësi patjetër Uh, Do të vazhdojmë atëherë me një tjetër telefonat që tash më është në pritje. Ale, orë zrani? Medita. Medita. Alo. Po, po, jo dëgjajmë shumë mirë. Shkuna se janë disa gjallohë që vesh në kipresin të lësaf të në lajk, da? Të në zlanë të taj vesh. Do të lajk të në vesh dhe të në të të dhë gëllohë, të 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 pa orë zrani. Ka i kora, të ripërgjigje me kësaj të sa kuptova unë, pyetja e këti shikusi ishte që gjatë faljes, disa hë gjallarë thonë që duhet preken veshët, disa tjerë nuk duhet preken veshët, dhe qëka është kjo, qëla është e drejta, apo qëka është kjo punë. Pa. Unë them që nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sallam forma njëra e faljes se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gjitha këto detaje. Edhe nga përshkrimet e, e hadithet të sëllat përshkru formën e namazit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e shohim që ai, kur e ka than të këbirin filestar i ka ngrit duart lart. Në disa transmetime thua se i ka ngrit deri te mbi supe, në disa tjera deri tek veshët apo në raport me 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 veshët dhe e, kjo është ajo çfarë çfarë përmendet në në përshkrim. Edhe të dy format janë të lejuara. Në çështjen e prekjes së veshëve nuk ka ndonjë transmetim nga praktika Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe kët nuk e ka thon askush prej prej ulemave që ka transmitim të qartë se Muhammed s.a.s. i ka prekur veshët. Ajo që farë ka ardhë është se Muhammed s.a.s. i ka ngritur duar deri sa gishte, gishtat i, pra i, ka, janë afruar deri të veshët, po jo se i ka prek. Mirë po disa prej ulemave të vje, që kanë nardhë më pastaj, po sa që është nga djetarët hanefi, jo të gjithë, kanë thonë që njeriu për të qenë i sigurt se kanë arritur deri gishta deri gishti i madh deri tek veshit, atëherë edhe nëse prekën nuk prish fund. Mm -hmm. Pra nëse prekën për të vërtetu se kanë arritur nuk prish punë. Dhe në bazë të kësaj, pasaj praktika njerëzve ka ardhë, që fatkesisht e, e, nuk është problemi vetëm deri dhe, të prekja, po edhe vetë ngritja e duarve e, e, nuk bëhet në formën dhe mënyrën që është nga ka porosit Muhammed Sallalali Sal Sal Al Usam. Pra arsye se ngritja e duarve duhet bëhet që shuplakat e duarve duhet të jenë të drejtuara ka kibleja. Pastaj gjishtat nuk duhet të jenë të të ndara, po as edhe të të të, krusur, të krusuran në këtë formë. E fatkesish disa e shohim do thotë në këtë formë e bëjnë. Kjo nuk është nuk është e e, e njohur si praktikë që kanë porosit ulemat apo që është vërtetuar në hadithe. Ajo çfarë është e nevojshme është që duart të shkojnë deri tek veshët ë dhe kaq të ngritën duart. Kurse çështja e prekjes është diçka që disa pe ulemave në bazë të ijtihadit të tyre kanë thënë që nëse prekën për shkak të vërtetimit nuk prishun, po e nevojshme nuk është. Prandaj ja. kjo është të më një trajtim dhe kështu e kanë nuk duhet të mirret me as me fanatizëm kjo, kështu po duhet të mirret normal e, e, si kur vërtetim apo e dhënë që na ka ardhur nga praktika e muslimanëve në të kaluarën, nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam apo praktika konkrete e tij deri në kë, në gjeneratë me me qindra vite të të cilët e kanë praktikuar këtë praktik, mirë po në bazë të ijtihadit të njerëzve apo të ulemave janë mundu më të mirën dhe kanë thënë që kjo ë kështu ndoshta do të ishte më më e drejtë, por neve themi që nëse duart ngritën deri tek veshët, në raport me veshët, atëherë ajo është e mjaftueshme. E qartë, do të vazhdojmë me telefonata të tjera në pritje. Alo, Zrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Ë, E kam dy pytje për shkuoqen. Po, zrani, cilat janë ato? Pytja parë është, a është se vakë me ngu i lahi, edhe dyta është, a se vakë me me jek të spe, a duhet me avdes, apo pa avdes, me një të spe. Qarta për të uaja? Pa më derit për telefonatën, e mirë telefonatën tjetër, po, zrani. Alo? Alo? jeni drejt për drejt. Rëzja është në linë telefonata, po? Po, atër ka ikur, atër hozë ilahit. Po, në linë e me ilahit, ne duhet ta kemi parasysh se ilahit nuk duhet kupton si një lloj rituali, si një lloj adhurimi që e bën besimtarin, kuptimin se tash unë sikur leximi Kur'anit apo bërja ndonjë punë të mirë, tash unë po lexoj, po dëgjoj ilahi, edhe faktikisht jam duke bërë një lloj ibadeti. Ilahit apo këto poezit islame mund të jenë si mund të klasifikohen si kategori kur njeriu është në momentet kalimit të kohës apo të pushimit apo situatave të çoftë dhe të ahengut apo do një gëzimi familiar i përdor ilahit ndonë futën këtë kategori dhe në këto raste dhe në këto situata nëse nëse dëgjon apo reciton muslimani nuk ka gjetjeqe, po jo të trajtohet se është një lloj rituali sikur se leximi Kur'anit apo bërja dua apo jo, faktikisht nuk ka krahasim për arsye se këto janë ibadete me të cilat në formë decisive Allahu xh.l.l. Allah tregon se kush i bën këto arrin shpërblime të larta. Pra, këto në kategorinë e gjërave të lejuara, mubahat i thonë në gjuhën në arabe, apo në terminologjin islame që njeriu i bën në raste të situatave të ndryshme qoftë gjatë udhëtimit ose duke vozitur kerrin me me kalu kohën qoftë në shoqëri me shok, qoftë gjatë pushimit apo ndonjë aheng apo gëzim familjar dhe i i përdor këto në kat keqe, kuptohet nëse i largohem i muzikës dhe të primeve të shumta të cilat i nënshtrohen disa nga këngët apo ilahit në përgjithësi. Dhe të spit Te çështja e heqjes së të spive, me sa kuptova unë, është për qëllim që njeriu të e, të thotë vazhdimisht pa. të përmend Zotin e Madhërisht me lutje të ndryshme, duke thënë elhamdulillah, subhanallahu elhamdulillah, allahu akbar, e kështu me radhë, nuk është kusht që këto të bëhen me me abdes. Uh mm -huh. -hmm. po gjithashtu nuk është kusht edhe të bëhen me numër, domthonë të dihet se ti sot sa herë ke thon subhanallahu mi dit ato me te spi uhum. ose sa herë ke thon alhamdulillah mu dit ato valla sa dikum thon 100 her, ose 200 her, ose 1000 her, ose 10000 her, kum thon subhanallahu tash po them edhe çaq nuk, nuk është e nevojshme pra nuk është e nevojshme që ta lidhim dhikrin për ta kujtimin e Zotit me numër. Ti mundesh me kujtu Zotin duke ecë, duke punu diçka, pra kur nuk nuk je vetëm i ulur, Kështu që nuk është e nevojshme që ato të numrohen. Mirë po edhe nëse dikur do po, po në në të më numru apo e konsideron vetën e tij kushtuar të numrohen. Po, për mas namazit do të flasim. Po, po drej, me sa kuptova kjo është do të thotë dhikrin me botë si, spinë në përgjithësi. Pra, nëse i bën për shkak të kujtesës ose me kanë pak më i vëmendshëm, nuk prish punë. Okay. Kurse në pas namazit, janë të vërtetuar me numra saktë, sikurse që është 33 her, subhanallahu 33 her, alhamdulillah dhe 33 her, Allahu akbar. Në disa raste ka ardhur një numër tjetër, pra ky është ajo çfarë vërtetohet në në hadithe të sakta. E qartë, para se të bëjmë një shkputje, do të inkuadrojmë edhe një telefonat tjetër. Alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Shpresoj të kalon mirë, derisa të sa pyetje hoxhës. Po, urdhrani. Dashëta me pyta, mm -hmm. a lejot me lezu Kur'anin, do të me si këllë për? E dhe njerë, a lezot? E qartë, pytja. Po, e kuptoj hozë? A dhe a lejot, thonë se na po mbyllëm i në gjami, prej namazin drejtë dhe namazin e kimdis, me hiu me si do të me Koran? Qartë, po, kërën këtë të tjetër? Nëse, për? nëse vazhdojnë, do të në qashtjën e dhikrit, nëse për përshamë me i stikë farë, a lejot e spirit digital që ka ndohë lë tashë? apo duhet pa tjetër me gisht, apo se dur do të bidhë në gjukimit kanë me, kanë me dhonë, du më thotë, për ndryshet do të të spi digital. Qartë, pa, qartë a pyëtë të tuaja, do të menë insha Allah një, një përgjigje, alikum salam, falim për telefonatën. Dërko, këto të ndërua shikues, do të bëjmë një shkëputje të shkurëtër, do të këthejemi pas pak qastë, shë të nërëjme ne. Atëherë të ndëruar të rishkua, së rikëthujem studio, do të vazhdoj pjesën e dytë të këti emisioni, do të vazhdojmë të pranojnë telefonatat tuaja për të përgjigjur Hoxha Aleudina Bazin. Ndërko, nga regjia më bëjmë me dje se kemi telefonat në pritje, do ta ajnë kuadrajnë. Alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Uh, Lejot që të, të lezot kuranin në telefon, edhe është të vërtet që sabahin e Ramazan të i maherë qartë të pyetje të uaja, falim për telefonatën. Tërhozëm më, po, para se të bënim një shkëputje, patëm një pyetje për ledzimin e kuranit gjatë kohës ciklit. Kjo pyetje shtrohet vazhdimisht të kë posa që ato motra që dëshirojnë të shrydzojnë gjithë do moment të Ramazanit, pastaj ndodhë disa dit, 5-6 dit që të largohën edhe nga agjerimi edhe nga namazit, pastaj kanë dëshirë bile spaku me vazhdu hatmen. E, Neve kemi diskutu qështjen e ledzimit Koranit kur, kur gruaja është në cikl dhe ka elaborim të ulema. Disa ulema janë shumë rigoroz në këtë qështje edhe nuk lejojnë asë një form të ledzohet. Disa tjerë janë pak më liberal. Pau futur në elaborim e themi që gruaja nëse është e nevojshme të ledzoj. Si kur që mund tjetë në ndonjë situatë të provimit, për shembull kemi vajzat që janë në për medresë apo në për fakultete studimeve islame e kështu me radh që mas 2-3 ditë ka provimin dhe është në cikël tash nëse nuk përsërit ka mundësi me me i shkaktu problem. Në këto raste themi që lejohet me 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 lexu ose rasti tjetër kur femra është mësuese e Kur'anit dhe ka gjeneratat, grupet dhe nuk ka mundësi tash manevroj me kohën tash e janë i ma vonë, mos e janë i e me ronë në këto raste, nëse ledzën, apo përsërit në një pjesë, apo përcjel në një pjesë dikën nga nëzënësët që mësojnë të kajonë, nuk prishpunë, përshkak se nuk kemi një qka decidive që ndalon ledzimin të gjitha janë disa argumente të përgjithshme që nuk janë qarta që vërtet gruaja në këtë fazë nuk do të duhet të lexonte asesi. Po nënën tjetër, kur shohim çështjen e ndalimit të faljes, pastaj agjërimit të shumë veprime të tjera, atëherë të themi që at, asaj i lejohet me vazhdu me ritualin e e leximit të Kuranit për me bëhatme apo si adhyrim, themi se ku është atëherë ajo urësia e ndalimit këty në gjanave të tjera. Përderisa Zoti ka thon, ka ndaluar që gruaja në këtë fazë të bëj ibadetin e e namazit që është një nga ibadetet më të mëdha. Pastaj e ka ndalu të bëj ibadetin e agjërimit që është në këtë fazë, jo çdo herë, ka mundësi me qëllua edhe ditët e fundit e kanë dalu për shkak se është një fazë që nuk duhet bëj ti bëj këto gjëra, atëherë themi atëherë ku është urtësia që neve të themi jo lezë Kur'an, ë se këtu ka ka bereqet më shumë ose ka bie duke bër adhurim, po të ishte kështu atëherë më primare do të ishte falja edhe agjerimi e më shumë se sa leximi. Prandaj i themi në këtë fazë që ashtu që i kanë dal edhe edhe agjerimin edhe namazin ndale edhe leximin e Kur'anit si ritual, si ibadet. ë stopo, nëse arrin me kry hatmen arrin nëse nuk arrin e kryn hatmen pasi që të kalon Ramazani. Dhe nuk duhet kjo që ta shqetësoj femrën pse nuk ka mundësi, për arsye se si tham pak më herët, është diçka që është jashtë mundësive e, dhe zgjedhjes së saj po dhe mbyllja në xhami prej kohës drekës deri në Kindi është fjala edhe, edhe po te qendrimi po, i gruas në xhami gjatë kohës e, ciklit ka trajtim edhe në këtë tek kë ulemat dhe ka elaborime e, e, Disa kanë bër analogji me me gjynyubin që e ka ndalumt të të qëndrojnë në xhami, pa u futur në këto elaborime, themi që gruaja si ritual nuk e kisha porosit apo nuk do të ishte drejt që të shkojnë në xhami të qëndrojnë këtë fazë. Përveç nëse është diska e nevojshme apo e domosdoshme, sikurse mund të themi, është rasti i ndonjë iftari që thirret dhe ka ligjerat dhe do të përfitoj dhe do të jetë në prezencë dhe or diçka e jashtëzakonshme dhe shkon themi që këtë rast të i lejo të futet pa. ose ka ndonjë arsye nga arsyet të cilat pa. e bëjnë që ajo të të qëndrojë në xhami atëherë le të qëndrojë amo të qëndrojë si ritual dhe që të kryjnë do një ibadet apo e, të shkojnë gjamin këtë fazë, themi që me e drejta është nëse gruaja është në, në kone ciklit që t'i largohë gjamis dhe i risat pastrohet. Dhe të spit digitale? Pavarësisht ajo në të spit digitale apo me rruza, apo me diqka tjetër, themi që qëndrimi është i njëtë, pra nuk ka ndo një uh, qëndrim tjetër për digitale, tjetër për këto me rruza Themi që nëse besimtari ka nevoj t'i përdor ato, Pra nuk, nuk, ka dyshim që nëse atë në, në, numrimin e bën me gishta është më mirë. Dhe këtë e, e themi me, me gjithë bindje, përshkak se pejgamberi s.a.s. më thëtë në një hadith, i akid në lënamil, kur të bëni të spi, po bëni të spi me, me gishtat e, e, dorës, për arsye se inna hunna ato gishta do të do të flasin dhe do të dëshmojnë në ditën e gjykimit për këtë adhurim të sin e keni bër. Dhe nëse ka mundësi me i bë me gishta, i bën me gishta. Mirë po nëse një i ngatrohen, qoftë për shkak të moshës apo ndonjë arsye tjetër, i ngatrohen dhe e, e, e gjen veten që më më qartë po i, po i bën me të spi, atë nëse nëse i përdor, nuk themi se ka diçka të keqe në kët, po ma e drejta është ashtu si që thamë. Ta pavarësisht ajo në digitale, apo është me rruza, apo ndë një formë tjetër, guralec, apo kështu, nuk prish punë. Pra kjo është në lidje me përdorim në të spive. Qartë, kemi telefonatat të tjera në pritje, do të mirë presim, e në telefonatën e parë, alo? Por, zrani? Po dhe shta me pyto gjenë në ma, të rrugë, nuk i kam të na të vjetë, po për të vjetë që i kam, asë nuk e këmër kërësy vetë vetë ndihë mu tjerëve, unë iska familja, shoshiria dhe një ku punoj, mirë pas një nuk e gjoj dikon ofer vetë vetës, kur unë kam nevoj për dikon. Më zitem shumë, në gushlimin e gjoj vetëm të ndimi kuronit që ndë gjoj, se nuk e kënoj vetë, te ilahit që kënohan, a ja vlin diskutoj me këta njërës, apo veç të presh për bjën prej E qartë përët ja juaj, do të menin shala përgjigje, falimderit. Okay. كيم تيتر تلفونات نطريتيامير بريسن الو بورز راني بو الو uh, السلام عليكم عليكم السلام ا uh, او بنيه بو روجستري فيتيار با تيتر سابان سلاش بيتي واي اي uh, يوم Edhe edhe ai kom sina që të turma avdes eh lavesh ishte apo të për ne a do të edhe apo edhe kit kum kit është e qartë, e qartë për e tjatë e kuptoj hoza për e në tuaj, falinderit për telefonatën. Hoqë si përgjizim i radhazi, për tja për... Ti kjetë l... shenuar, unë e ndoshta... <laughs> pa tjetër. Nuk... Po? A bënd të ledzohet Kurani në telefon? Nuk ka të keqe, nëse ledzohet Kurani në telefon, pra nuk ka diqka që do të ndalën te, ose diqka të keqe. Vesë, sabau, pëse falet në Ramazan më herët se sa i ashtë Ramazanit. Po, Zakonisht, në tash... alë gjusë më 25 minuta para lindjes djelë, po, Ramazan të ashtë më herët. Po, kjo është faktikisht një, një përgjigje, ka pa? pse kem qef me flajt pak ma shumë. Edhe në rastin e parë, edhe në rastin e dytë. Në rastin e parë... Por me gjitha përshkat... është në kohën e vetë, se po, hoqë kjo është po, është ndoshta brenda shumë. po, po duve të më të sëqaroj atë se ne e, falim jashtë Ramazan, e falim, pa? falim sabajnë pak ma vonë, se pritoj muqu ma heret edhe Pastaj shkojmë punë. Po, shkojmë në punë, apo pastaj pas edhe ditën, po. edhe është një një trajtim i dietarëve të Hanefi se sabahu nëse falet e, tash çdo kohë çdo kohë e ka të para pa më kur të falet. Pa. Dhe mirë po brenda kësaj kohe se cila kohë e ka kohën e vlefsh e kohën që e ka më më të vlefshme me fal. Uh -huh. E tash tek yatia për shkak me vlefshme është falet ka fundi i kohës. Po. Tek, tek dreka në fillim e kështu me radhë edhe tek sa bahi te dietar tani fi më e vleshme është të falet në në pjesën e fundit të kohës, prandaj edhe për këtë shkak ka mbet tek ne që të falet 40 minuta ose e, e, para për endim, para lindjes diellit, edhe për këtë shkak shtyhet. Kurse në Ramazan kemi qef me flight pak më shumë, kështu që mos të zgjohemi edhe një herë mas syfyrit, presim hyrjen e kohës dhe falim namazin, pastaj edhe E, vazhdoj me gjumë ose vazhdoj me punë kush ka punë. E, e rëndësishme është që në Savajt falet brenda kohë së para parë, që është masë syfyrit dhe pak para, kur paracitet agimi i, i saktë, që është mas kohës e syfyrit dheri në kohën e lindjes e tjilit. E qartë, kemi tjetër telefonat në pritje, por zroni. Alo.

është misri, është gruni, në të tëna. Se të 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 vitë, e është që shakëmonë për para, a është farës për una, a i do. Jo. Ba shumë shumë. <gjumë> e qartë, po, pyëtja juaj, dhe ta kuptani këtë përgjizhe, falinderit për telefonatën, kemi tjetër telefonatë në pritje. Alo? Por, orë zrani? Jeni drejt për drejt, Alo? Po, për jo dëgjajmë. Selam anë alejkum. Alejkum, selam. Një pytje dhe shëta me abo hodgjës nëse ka mundësi, pa tjetër, është të më brengu si komet një personit bach, nuk është një shumë e madhe, kanë qenë vetëm 5 euro, personi ka vdek, tash disa po më mund është me jaja të dykujnë anë gjami, dikush të të tjepja fukarave, vetëm dhe shëta më përgjigjën e tina, shka me bone, nuk ka qenë shumë e madhe, po po më ajo 5 euro, të cilat nuk komrimi a këtë personi ka vdek. E qartë për tjejo? Fajmë derit për juve, do të menin shala një përgjigje për këtë situatë nga hoxja inderuar. Regia më përme dhja se kemi një tjetër telefonat, do të amirë presim. Halo, salim, aleikum. Aleikum, e, e, namazen, po, orzrani. Alo, selam, aleikum. Alikum, selam. Një pyqë për hoxën. Po, cila është për tjejo? Unë e gjerej namazën, e të Ramazanin, namazën për bëjt i unarë. Kam ne fëgjenoj se se këmbo, po ta s'ko maj në bo. E qartë, për, Neregule, e për që juhu e? A mëj me aprishet në Amazoni me më na jeni kështë. Në rrëvim me. Në rrëvim me. E qartë, do të meni në këshilë, si dhe dhe prani në këta rast. Falim për telefonatën, ndërko që e mirë prej se më tjetër telefonatë. Allo, mi dita. Po, eh, mi dita. Dhe të një aboni për qështë e vodës, Pa, urdhrani, cila është përjetë? Cila është duaja e hatëmës? Pa? E kuptuam këtë përjetje. Atëherë hoqë kemi disa përjetje për të përgjizër. Shkojmë radhazi. Shkojmë radhazi, ashtu si s'kanë telefonuar shikuesit, thotë ju ka kushtuar gjithë jetën njerëzve që i ka afer, sin punë, sin familje, thotë, por... Ndukët para kësaj ka qenë në një pytje për Kur'anin me telefon, jo për zgjidhje. Në rregull. Ë kur ndërkohë se kur ka nevojë, kështu shikoj se thotë nuk ma gjendet as kush afër, thotë më më sh, e, duke lexuar, duke mm. dëgjuar Kur'an. Çfarë vetroj me këta persona? Duhet të diskutoj me ta apo thjesht, është shpresoj si shidu, e Zotit. Po, zotë. si duket kjo kjo shikuese është në një fazë të depresionit edhe të situatës rrethanës që un vetëm lut Allah në Madhërisëm që më hap rrugët e hajrit, edhe me drejtu ka ajo vepre dhe ajo punë që është mirë dhe është e sukseshme për të. E, pastaj unë e këshaqshilu këtë shikuese që vërtet njeri në këtë jetë balaqot me situatat ndryshme edhe të idhënimit, ma dhe edhe ndoshta dhe me antartë familjes për arsye se keqkuptimet jenë eventuale edhe brenda familjes edhe a i mundet me pas në një dert tjetër, familjar tjerë mund me pas dertet tjera dhe mos ketë mirë kuptim të, të mirë filt në, në mes vete. Pra ndaj në këtë ras unë them që nuk duhet jet i dhri i dhri me at mas që më thanë valla këta s'po m'kuptojnë tash un i kam punte mia e kështu me radh Po, inshallah është një fazë që tej kalohet, nuk ka dyshim dëgjimi i Kuranit, leximi i Kuranit, meditimi në fjalët Allah, e Allahut xhalla wala e ka atë aspektin pozitiv në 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 situata të këtilla, po nikosisht un kisha lut, e kisha lut këtë shikuese që të ketë mirë kuptim me antar të jetë familjes edhe të jetë më i qartë edhe në problemet, për arsye se nganjëherë ë disa nga problemet apo disa nga shqetësimet mund të jenë shumë psiqike, shumë shpirtërore, shumë abstrakte që familjarët edhe nëse dëshirojnë ndihmës e kanë problem se nuk dinë cili është veprimi apo fjala apo puna e cila do ta do të të ndihmonte ty. Prandaj e, unë kisha pas shef që kjo shikuese të mundohet të komunikoj qoftë edhe me do një shoqe ose me dikë që është më e afërt, jo vetëm për familjes apo tjerë, që me ta të shpreh ato shqetësime dhe të kuptoj se e, cila është forma më e mirë që të, të kërkoj ndihmë apo të kërkoj mbështetje prej atyre familjarëve që ajo e, po e ndin nevojën se ka nevojë që ta mbështesin pyetja tjetër nga djaloshi 12 vjeçar që pyet për abdes, po larje në një gjymtyrë. Jo, ja, unë më sa kuptova, më sa kuptova është që kur të merresh abdes, tash ky i ka 12 vjet, e si pa. duket pak po për të, ashtu si që zakonisht fëmit pritojnë gjatë abdesit a ka mundësi po të me marr mes në për në çorap edhe me kaç të mjaftohem mos t'i pastroj këmbët. Ne vetëm themi që nëse i plotson kushtet e mesit çorapa që, që i ka për shembull janë të trasha mjaftueshëm dhe i ka vesh duke qenë duke marr abdes dhe në këtë formë vjen koha e abdesit tjetër dhe merr abdes dhe jep mes atyre nuk prish punë. Mirë po nëse nuk i ka qiu, nuk i ka plotsu kushtet, atëherë nuk është në rregull të pretendoj se ka marr abdes duke i dhënë mes çorapa të cilat ndoshta i ka i ka vesh duke mos qenë në abdes. Pra varësisht prej mënyrës si ai e e e, e bën këtë punë edhe nën kupton edhe pranimi apo saktësia e abdesit apo mos saktësia. Para se të përgjigjemi edhe katër pyetjeve të mbetura, inkuadrojmë një tjetër telefonat që është në pritje, por ordroni. Ka ikur atëherë të si përgjigjemi njerëz nga pyetja e mbetura, hoc thot algjërimi për ata që punojnë tokën. Po, kjo pyetje është është nga... pak shqetësuese në kuptimin që ndoshta edhe nga elaborimi i pyetjes nga ky shikues tash ju po thoni puna është farz kënë me, me agjeru njëri sun punën e që ku me lan farzi faktikisht farz, po cila është më farz e kështu me radh që ndoshta në një formë apo tjetër kërkohet edhe një lloj preteksti që diçka të lejohet, diçka të shkilet e kështu më radhë. Në themi se nuk ka dyshim që puna është farz, për pra arsye se puna nëpërmjet punës njeriu e mban veten e tij, familjen e kështu më radhë dhe nuk lejohet besimtarit që e të jetë i varur për të tjerëve përderisa ka mundësi me duart dhe me fuqinë e tij fizike ta fitoj pasurinë vet. E, tash, e si ndodh që edhe njeriu me punu po agjerimi mundet më ia vështërsu punën themi që këtu duhet me bëhet menaxhimi i kohës neve kur themi që uh, puna është farsë edhe buka është farsë me hongër buka është farsë Po tash ai e din që e menaxhon kohën, e din kur han bok, kur kur punon. Po gjithashtu edhe gjumi është farz për arsye se njeriu pa pra pushu nuk ka mundësi me u fuqizu apo e me jetu. Por e menaxhon kohën, pra e gjumin e menaxhon kur të flaj, kur të haj bok kur të punoj, gjithashtu edhe për kujdesën ndaj familjes apo kalimi kohës nga me familjen, edhe kjo është një pjesë e jetës, edhe për kët. Pra besimtari i cili e don hajrin ka mundësi me menaxhu këto prandaj kemi edhe shumë prej atyre njerëzve që ndoshta i kam punë pak të rana, e hojlumë tonë gjatë tër vitit që pushimin me marë në kohën e Ramazanit, që me kry këtë i badet në mënyrën më të mirë. Nëse nuk ka mundësi, atëre a gjëronë branda mundësive. Dhe themi, e, si që ka pas mundësi viteve të kaluara, pa. si vjetë jo, që ndoshta a gjërimit i bi bashkë në kohën e korje shirjev, pa. dhe është pak e mundishme, me gjithë se nuk është ai mundimi që ka qenë të kalumen, kur njerëzit kanë korë me draper edhe e, si q që të regot kam pështyrë gjakke, vështërësit e natyre të ndryshme, me gjitha nuk e kam prish. Pra ndaj një riu të bëj sabër edhe të durojnë, do shta dikur du me, me, mundet me pas ma vështirë, dikur shma letë, po duhet në asë një formë nuk du të me qenë pre puna për me lanë agjerimin. Pa. Dhe njeriu riu për shamun që punën fush, a i e filon agjerimin dhe agjeron. Po ka mundësi ndoshta një ditë prej ditëve të agjerimit, ditëve të punës kur është në Ramazan, puna ka qenë shumë e vështirë, është ballavasur me vështirësi dhe e sheh që mundet me udopsu e kështu me radhë dhe nuk ka mundësi me përballu agjerimin dhe ka mundësi me e prish, kjo mundet me qenë diçka jashtëzakonshme, po jo me bë shkak që unë tash punoj edhe pela pela agjerimi po, në asë formë so. kjo nuk është e arsyshme dhe e drejtë ta të bëj e, besimtari. E në kuadrajmë telefonatën e radhës. Alo? Por, zërani? Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Gjëtë një pyte ojë që se ndërruar? Po, të cila është pyte, ja. Pyte ojë që lëngoj në partin të tonë. Po. A e kam më dëtyrë me a dëru? A pe ku këtë në që farloj smunë? është fjalla për smunë në partin të tonë? Dhe vitin e kalim këmë a dëru, se këmë prisham, të vjetë jo. Po. E qartë pyte ojë, dhe të menin shalë një këshilë nga për këtë smunë dhe për a dërimin. për telefonatën. E mirë presim në një tjetër telefonat. Po, orë zrani. Alo. Unë e fola, hodhë, unë e thashë, po ta qëfë me di që, kur pa fola, në gojë nuk mojë moj me në në kur qënë ati shezës, nuk mojë me pëshu. I kam gojë të smutë, e po do të mërë, do të, a kam gjëna hajë. E qartë, edhe kjo pjësje, falimderit për telefonatën tuaj. Atër hoqë, shikuesja më parë thotë që i si kanë betur 5 euro bërgjë një personi cili tash më ka vdekur, që farë duhet dhe praj në këtë rast? Prej veprime që fillimisht në fund njërave me cilat a mundet me ela këtë bërgjë, është e para ka mundësi se për atë bërgjë, edhe pse është shumë a shumë e vogël tash me ba, po në përgjësi në bërgjët e njerëzve, haku e ati bërgjë është trashegimtartë e ti. Po nëse është në një, një shumë e madhe, për shembull janë pyetja 10.000, 1.000, 2000 10 10 10 euro, atëra atë borx do të miau miau përcjell trashëgimtarëve. Mirë po, nëse është kjo shuma, sikurse shuma e vogël, atëre unë mendoj që edhe nëse i jepet sadaka në emër të të vdekurit, edhe me këtë lahat dhe nuk ka gjë të keqe, zoti i mëshpirt. Shikua se i cili përmendin një problem shëndetsor thotë se e, nuk mund thotë nuk bën namaz për se ka dhëmbja në trok, por ajeran a e ka të vlef shumë agjerimin për shkak po. se tashmë namazin nuk e bën apo i lejohet që të marr injeksione të ndryshme po. për të lehtësuar dhimbjet. Po injeksionet të... fillimisht janë për lehtësim dhimbjev apo me një ndim dhimbjev lejohen po. pavarësisht në çfarë forme i merr. Kurse çështja e namazit neve e përmendëm që në fillim që pejgamberi sa sa ka thonë falu në këmbë, nëse nuk ke mundësi atë ulur, nëse nuk nuk ke mundësi atë i shtrir në rasin konkret, unë them që nëse ky person i cili është falur në të kalu më mirë, po tash ka problem me, La me me unaza dhe nuk ka mundësi të falet, atëherë themi që falet brenda mundësive. E, nëse nuk ka mundësi kështu në këtë formë, ai besoj që qëndron, atëherë falet kështu. Nëse nuk ka mundësi të kërrosat, atëherë kërrosat vetëm me kokë. Edhe në këtë formë e bën namazin. Pra nuk do të thotë se nëse nuk mund të qëndrojnë këmbë pa, pas falet, pa, falet Bjen bën namazin. Jo, namazi bjen vetëm në momentin kur njeriu është në situatën e humbjes së vetdijes. në situata të e fal namazin ashtu siç ka mundsi, s'ka mundsi me marr abdes me tejmum dhe në këtë formë e krynë këtë ritual. Zotit e më shumë. Shpjeguam edhe nga pyetit e më hershme. Pa, pa. Kemi edhe dy telefonatat e fundit, do të mirë presim për emision në sontëm, që të përgjizemi edhe pyetjeve të mbetura. Njëra ka ikur, atëherë, si duket, nuk kemi telefonata Alo. në pritje, por do të përgjizemi pyetje dhe ndërko. Ka. Ka rritur telefonata, e mirë presim pra. Alo? Alo? Por, zrani. E kam një pyti të hëgja. Po, vetëm ordëroni, cële është pyti e juaj? Selam aleikum. Aleikum salam. Dhe t'ju së Amin, edhe juve. E kam një djallë jashtë që tha so që me zëtë vjetë gati u shku i ri. Po. Ka punu e mire, her mire, her keqe që shka mujtë, po sa punoj mirë, diçka ja se i ke jalë shunë, do kështë i se do i qipështë do senë, se Hajtë, se në Hajt, pas të ka zëjtë të ashtë një me, që shë po në ranë me fullë, a i djoli, nuk e lëshej ke punën i herë hiqë. Ta nga i e lëshej punën, elshej o shkot e të hajtë e që unë të mjeku, nuk shkoj të mjeku heq. Ta shë a kam në i, dhe që ka i doa që di me a ja bo unë e për me, M -m më këfila i më qua. E qartë për tja ju? Me përnu ashtë për përnu anë, u metë me të mjë, me gërua të ashtë për i dhe unë atje se herë dhe u këfila zdi sa herë, në Kosovët, shkoj, A tjeta në edhe a kje i hupire aniforeve. a një foreve, a dhjune diqka me i bondih ma ti. Po, inshalla, do t'jo të regoj hoqja se si së farë të bëni në këtë rast, falë për telefonatën tuaj. Falë nderit. Hoqë, përgjigjemi për të së radhës, duaj e hatmes. Po, ka dua Nuk hatme, ka ndë pa? një dua specifike që me thonë kjo është duaja që e ka ba pejgamberi sallallalli, apo e kanë në ba se habet, edhe që të transmetohet ato lutjet fjalë që ti më përmend pas hatmes. madje edhe nuk kanë ndonjë duë ndonjë veprim të caktuar apo ceremonie të caktuar që mund të, të quhet si dua e përfundimit të leximit të Kuranit megjithëse përmenden nga disa nga sahabët shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që kur ka lexuar Kuranin tërsisht kam dhe, e kanë bël familiart dhe ka bën ba lutje bashkarish dhe kjo është ajo piknisja e atyre dietarëve që kanë preferuar me bën një lutje të tillë mirë po nuk ka diçka të veçantë nëse lexon nga lutjet e përgjithshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo lutjet cilat mund të gjiten në për, për libra të ndryshme apo edhe nga vetvetjet janë vetvetja vet jote, lutjet që ti i din apo i thu me gjuhën tënde, mund të hin në kuptimin e dua lutjes së hatmës së Zotit të mosmëri. Çfarë shikoj se i thotë se ka xheruar çdo vit rregullisht, por është i smon nga Parkinsoni këtë vit ka probleme të xheruar. Gjithashtu edhe kjo smundje mund tjetë problematike për agjerim. Unë them që nëse para prakisht ka konsultu mjekun edhe faktikisht ka provu dhe i tani, po tash i ka përkesu gjendja, atëre edhe kjo smundje, si kurse gjdo smundje tjetër, lirohet agjerusin nga ismurin nga agjerimi dhe nëshallah i kompenzon me format tjera të kompenzimit. E sikurse se thot djalin ka jashtë 20 vjet, a mund bëjt diska për të bëj diçka për to për të si të kontrollo saj. Po ky rasti i ka problem, që e ka ndonjë problem e, që ka ai djali, pas kanë munduaj me qutë mjeku sende, ajo çfarë mund të posedoj si çdo nën edhe kjo nëna është që të bëj dua për fëmin e tij, vazhdimisht pa, gjatë një ditës, gjatë natës, gjatë namazeve, tash gjatë agjërimit para para iftarit E, natën gjatë namazeve ti lutet Zotit të që më jaqel mendjen edhe me drejtu ka është hajri ka është e mira e, kjo është ajo çfarë mundet me bë në nuk ka ndonjë veprim apo ndonjë dua të caktuar që nëse e lexon njëri ka të bëjë me më shëru djali apo nuk ka diçka e tillë po dua të përgjithësh me lutjet me gjuhën e vete i thot nana edhe kështu të insistojnë këtë dua, inshallah Zotë i Madhreshëm ja jep edhe kësaj edhe djalit të saj dhe shikua se e cila uri në kuadrua në emision për të, të të reguar se nuk mund të qëndraj në gjojnë për të falu namazin, qëfar dhe praj në këtë ras, nuk mund të qëndraj po, ullur i dhëmbin gjojnë të jash zakonisht. Ullet thot, në karike po, dhe falet pe karike, nuk ka gjëtë keqe, nuk ka nevoj me ba sejtë dhe nëse po, s'ka mundësi më mu këthy pas taj ullun, ullët në karrik edhe e bën në duke u kryjësur, do rukun e bën duke u kryjësur pak, kurse sejgden pak më shumë dhe kështu e, e falë namazin në, në këtë formë ashtu që shka mundësi. Pra nuk ka nevojë nëse e din që a i shka në mirë po 5 sejgjë dhe pastaj mbetet aty, atër themi që mos birë në sejgjë por rri ullur e, dhe kryjve primet që ashtu që shke mundësi do të lexojmë edhe disa nga mesazhet nga pyetjet që kanë arritur përmes mesazheve, thotë një shikues vazhdimisht po thuhet muaji i shenjtë Ramazan, ndërkohë që unë e di thotë se duhet të thënë muaji i bekuar i Ramazanit. Ashtu? Në këto jenë pun e, epitetev, okay. e mendoj që edhe ajo ajo bëndë të thuhet, në kuptimin e bekuar është fjala e bereqetit okay. dhe mshirës që e silë kjo muaj, Uh, kuptimi i shenjt, diçka në gjuhën në shqipe kur thuhet e shenjt ose diçka e vlefshme, diçka që ka vlerë, pastaj edhe diçka që uh, duhet të respektohet në këtë kuptim. Prandaj të dy kuptimet janë uh, uh, të vërtetuara në këtë muaj të shenjt, pa për këtë nëse e përmenim uh, muaj i shenjtë Ramazanit, pasaj muaj i, i sabrit, i thuat, muaj i Kur'anit, i thuat, epitetet pa. cilat njerëzit i, i, thojnë, i thojnë me, me në trajtimet apo në, në, në fjalimet e tyre me qëllim të nëzitjes edhe të të tregimit me treguse vërtet do e Ramazanit janë shumë dimenzionale edhe për për këtë shkak edhe e E, i, i bëhen epitetet e ndryshme? Pyëtja radhës ka të bëj me temën që ne trajtuam nga gabimet eventuale që mund të ndodhën gjatë të Ramazanit, thotë nëse jemi cikëll mujor a e nuk a nuk të numrojnë vetëm ato dit, apo nuk të numrojnë të gjithë Ramazani. Po, fillim, po, fillim irë du të kuptuot që në cikë nuk, nuk lejot që të agjeroj besimtari, besimtari anë asë formë, dhe nëse këtë e bën çellëmir, atëherë është më katare. Kurse nëse e ka bër kët gjatë një muaji të Ramazanit, pa ndërprerje, pra uhum. ciklin e ka agjëru, atëherë ai i kompenzon ato ditë të cilat ka qenë me ciklin e jo kët Ramazanin. Pra ato ditë të tjera ja, i numëron ato ditë po dit, vetëm ma, po Ramazan është i blasur. Pjesë tjera janë të vlefshme. E çartë një pyetje ngjashme thotë a mund të pim hapa gjatë muajit Ramazan se mos kemi ciklin menstrual atë? Ë, kjo pyetje është e nevojshme të të elaborohet për arsye se Përdorimi këtyre hapa fillimisht mjekët nuk konsulto nuk preferojnë të përdoren vetëm kur a kjo është e nevojshme, jo për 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 të evitu apo për të shpejtuar një një cikël. Pra këto hapa janë të dedikuar për ato njerëz që kanë për ato femra që kanë probleme të ciklit, qoftë për vonim, qoftë për çrregullim. Pra janë hapa që kanë të bëjnë me smur dhe kanë çrregullime të ndryshme. Etash kur i përdor këto një grua e cila ka cikl të regull, kur i përdor këto, atër mund të ndodh, ndodh ati që regullimi e, e i cili mund të ja prish edhe në numrin e, e ditëve të ciklit, po mund t'ja që reguloj edhe, edhe formën që i ka ardhë, dhe kështu që mund a i futët në Ramazan duke menjanu, duke pretendu se po me, me njanën këtë e, e, ciklit brenda Ramazanit, po mund të ndodhë edhe a i efekti që të bëhet që regulimi tërsisht, pastaj të shtohën ditë dhe duke me ndu me ndrejsh diska, po me bëha më mirë, me e prish edhe më shumë. Pra ndaj unë nuk i kisha porosit vajza tona, motrat, pa. tona të nderuara, që me të që të përdorin këto hapa për sa nuk kanë ndonjë një nevoj. Rinë në në e tyre, ato ditë që kanë jënë të pastra i falin, i agjerojnë, mundon të jenë të përkushtume, ato ditë që kanë ju vije cikli atëherë ndërpresin namazin edhe agjerimin edhe punë tjera dhe presin, pushojnë dhe Allah Gjela Ola i shpërblen njerëzit varsish prej mundi që e kanë danë dhe nuk i ngarkon njerëzit pra ato vepri. Po, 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 gjëse si. Që shka thonë për nga mërë sa dhe kjo është një loj pa. pengese thot a njeri i cili ka pas tradit uh, fal namaz apo të agjeroj dhe merë një utim apo smurët, pa i numrohet sikur se ta ta ket bër atë agjerim nëse e bën vazhdimisht i numrohet sikur se ta ta ket bër edhe gjatë kohës kur ka qenë ismur. E njëta është edhe, edhe me çështjen e agjerimit apo veprave për ato gra që u vi koha e ciklit. Pra da ju them që mos, nuk do të ishte e drejt që të futen në këto e, format me një apo të parandalimit, pra arsye se mund të ketë efekte exact. që ndoshta e, pasojet mund të jenë konti matë këshia se sa mos të për, mos i përdërnin. E qartë, një pyetje tjetër vjen nga një shikuese, thot, a mundemi të kërkojmë gjellat në Ramazan vetëm shien për t'a kuptuar nëse janë mjaftu e shumë të njelmë tas, a prishit po, Ramazan? Po, kërkojmë mirë, po mundësisht atë Ujin që e kemi e kemi vendos në në goj ta ta kthejm jashtë, pra mos ta qujmë brenda në në bark. Po edhe për çfarë ja, fundit për emisjonën e Santa më thotë, a lejojmë i hatmes thotë, hatmesu Kur'anit në disa mushafa, për shembull disa faqe i lexojmë në një mushaf, disa faqe të tjera në një pa, uh, mushaf tjetër. N, nuk dhe, ka të keqë, po, ai ka njerëz që të të menjëra, po, nuk të ka të keqë, ka njerëz që lexojnë botën hatme dhe pa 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 shikufarin e për mushaf, e rëndësishme është që lexhimi bë të bëhet në formë të rregullt edhe në pagabime apo mundësisht me sa më pak gabime kurse ndrrimi i mushafave nuk ka gjë E qartë atër hoqë, kësha knatësin që sonë të, son të ty kemë në këta emision. Falenderit që ishë pjesë këta e këta emision. Edhe, edhe unë isha sa. shumë i knashur që më dha mundësia që t'je musafirë në këtë emision dhe t'u të, të japë përgjigje sa dhe pak shikuzve t'uaj. Atëherë të nërëva shkuës, këtu është fundi e emisionit të sotëm, freskia Ramazan, që presoj që përgjit të dhenat kënë qenë të dobishme, dherën takimet e radhës, sëramu alikum dhe miru pafshim.